Vazhdojmë me lajmet. Albin Kurti tha se do të kenë 110 kandidat për deputet në këto zgjedhje. Kandidati për kryeministër nga Lëvizja Vetëvendosje, Albin Kurti, ka deklaruar se lista tyre për zgjedhjet e 14 shkurtit do të ketë 110 kandidat. Ai ka thënë se pas dy javësh do të fitojnë shumicën parlamentare, duke u shprehur i bindur se do të dalin te paret. Pritën zgjedhjet me 14 shkurt, ne do të garojmë me listën tonë, ashtu si që jemi përgatitur. Lista jonë do të ketë 110 kandidat, edhe ne do të fitojmë, jo vetëm që do të dalin paret, por shumicën popullore do të bëjmë shumicë parlamentare me 14 shkurt e çdo ditë pas asaj dite. Edhe me vendimin e Gjykatës Supreme, Kurti dhe dy kandidatet e tjerë të Lëvizjes Vetëvendosje nuk mund të kandidojnë për deputet në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Megjithatë, Lëvizja Vetëvendosje nuk ka bërë rirënditjen e kandidateve për deputet. E përfaqësuesi ligjor i Lëvizjes Vetëvendosje, Blerim Sallahu, përmes një postimi në Facebook, ka kritikuar gjyqtarët e panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa se kanë kufizuar të drejtën themelore kushtetuese për të zgjedhur. Sallahu ka thënë se 10 gjyqtar të PZAP-s, të cilët vinë nga gjykata themelore, apelit dhe supreme, nuk kanë ditur se neni 29 paragrafi 1.q e ligjit për zgjedhje nuk është ligj i veçantë në raport në nenin 100 të kodit penal të kohës.